Dështon fushata e informimit të qytetarve për të kaluar transmitimet audiovizive nga analoge në digjitale. Mbyllja e menjëhershme e sinjalit është reflektuar në teren me kaosin dhe terrorin informativ të krijuar. Të irrituar dhe mes radhës të gjata, banorët thonë se nuk kanë patur informacionin e dur në lidhje me afatin e sakt të ndërprerjes së kanaleve televizive. Fare, neve dina u mbyll televizor të tre televizorat në shtëpi. Shë dëgjuar më parë që do të ndodhte kjo në datën 10 shtator? Do shka mund të kenë dhënë lajme, po neve jo, si ishim djeni. 8 orë në radhë këtu për një aparat. S'kemi pas informacion, vetëm që kemi parë kohët e fundit. Shqiptarën e paguajmë, që ta presim? Unë kam paguar shqiptarën 25-30 vjetë, e zë kam pare, kam paguar e tani e preu prapë. Por e mu të shmenda t'i lafoz dhe shti. Po pëse se sëri do të në dolan balkon të rnatë për një sejtë. Të pa qarë dhe të pa informuar në lidhje me procedurën se si duhet të veprojnë për të ndjekur kanale televizive pa pagesë ose ato të paketave të ndryshme, qytetarët janë drejtuar për zgjidhje platformave digjitale. Për shkak të kërkesave të larta në të gjitha pikat e kompanisë String dhe jo vetëm, ka pasur dyndje qytetarësh. Që dje para dite jemi pa televizor. Edhe jemi ditur me bleu, famë do në lejnë e kanal, sa me kalu kohën në pensionisat. Shafa si kanal të shë, a si kanal bloku. Po morën aparatin që pa ta blej, edhe ka marrë tukë Tringu. S'kisha asnjë lloj informacioni, po tani... Era thash pyesi herë se si funksionon kjo, them tani. Po dëgjojnë në televizion, po ne sa më aq. Nuk do i ndalojnë. Ato i ndaluan, çfarë do bëjmë tani? Do i mojmë tani, do shohim ne lemi, gjë kalamaj do shikojnë kukulla. Çfarë do bëjmë tani? Një ditë më parë kreu i Amas Gentian Sala shpjegoi situatën që po ndodh në Tiranë dhe Durrës, e cila përbën 1/3 e popullsisë së vendit. Por situata në teren dhe rrethe gjata të qytetarëve tregojnë mungesën e informacionit të dur, duke i quar shqiptarët 10 vite pas. Ndërkohë platforma digjitale Tring në të gjitha pikat e saj ofron asistencë teknike për çdo problem dhe paqartësi të qytetarëve, se si mund të rikthehen transmetimet televizive pa pagesë, por edhe përmes paketave digjitale, ndërsa dekoderat universal mund të blihen në çdo dyqan të pajisjeve elektronike.